Edhe kishte imam të cilët bënin thirrje publikisht të shkojë dhe të luftohej për tokën e Shamit në Siri. Pas arrestimit, nga frika se do të arrestohen, janë heshtur. Mirëpo, unë nuk besoj që janë zhdukur. Ideologjia ekziston. Do të thënë, jo vetëm Kosovë, kur flasim, u kritikua një kohë administrata Trump, kur tha se ne kemi shkatruar ISIS-in në Irak dhe në Siri, u tha nga ekspertë dhe nga organizatat e tjera se jo, ideologjia ende ekziston, është duke u riorganizuar dhe është aktive. Dhe tash po shohim edhe në për vendet të tjera, në Afrikë dhe në vendet tjera, edhe pjesë të Evropës që po shihet një levizje e tyre. Ne duhet kemi shumë kujdes, sepse si shtet jemi duke psu në mënyrë maramense. Unë e them, sepse sahar kom dalë në vizita, në thirje zgjyrtare si gazetare, është ngritur kjo çështje e ndërtimit të xhamive ilegale, sepse janë shumë mirë të informuar se këto xhami nuk ndërtohen për besimtarë, mirë po ka një qëllim tjetër. Të dua të sqaroj edhe diçka. Nuk është xhamia tash i vetëm një vend i rekrutimit, ka forma të ndryshme që janë duke u shfrytzuar. Lidhjet me internet janë forma më e lehtë dhe tash të izolimi i Kosovës që po bëhet në vazhdimësi dhe ne dim për sa vite jemi duke pritur liberalizimin e vizave dhe nuk po ndodh. Në raportin e policisë Zvicrës, ta dërgova dhe raportin më herët, e përmenda edhe dje në postimin tim të Facebookut, përmendet lidhjet e kosovarve për lidhjet me gjihadin. Do me thënë në shumë gjami në për Zvicrë, kemi shqiptar të cilët udhëheqin grupet ekstremiste radikale. Dhe si që thash, ndonë se edhe në rastin e fundit mund të jenë rekrutuar në brenda Italisë, ndoshta me imam apo krerë të tjerë që s'kan të bëjnë as pak me shqiptar, mirë po flitet për neve në tansi si shqiptar dhe si rrezik potencial. Kur lexohet një raport i tillë prej një francezi, gjermani, anglezi, amerikani, nuk e din se si është Prishtina, nuk e din se Prishtina është një qytet evropian dhe meriton të jetë pjesë e Evropës. Ata lexojnë këto raporte dhe mjafton një titull i tillë që ne të damtohemi në vazhdimsi dhe të duar trukitet BE-a për mos integrimin ton për shkak të rrezikut potencial nga shqiptarët. Pra, fakti që unë dhe disa kolegë të mi jemi marë intenzivisht me këtë qeshtje, ne kemi pas edhe shmimin kërë mora në Shtetet e Bashkuara të Amerikës para disa vit, të ishte si një konfirmim se mbrenda Kosovës ka zëra që duan të luftojnë rritjen e ekstremizmit. Mirë po në aspektin ndërkombëtar, ne jemi duke u damtu, jemi damtu në vazhdimësi, çfarë po mungon? Nuk e di cili është një lider politik që ka ngritë këtë qeshtje së fundmi. Kanë qenë një më heret Zoti Haradinaj, ish presidentja, Atifeti Ajaka dhe Vlora Qitaku të cilet për pak ko kanë gritur këtë qeshtje, mirë po tash jam totalisht të heshtur. Nuk ka asë një za kritik në Kosovë tash për tash që meret me rezikun e madhë që kemi ndaj dhe kemi pasur në